një film që transmeton të mesajin islam, I transmetuar për ditën e Bajramit, dhe unë aty ka qenë kontaktet e mija të para me islamin, jam mahnitur nga ideja se si njerëzit si faleshin, mua më ka surprizuar momenti kur njerëzit bine në sejgjde dhe ndërkohë gjoj e zani, okay, isha vetëm 10 vjeç, por do me thënë duke par nga ekrani, kam thënë, po këto njerëzit pse e vën kokën në tokë, pse e vën balin në tokë, se nuk e dija që ai momenti që e sejgjde, pra kur ne I përulem I Zotit, dhe kështu kam fillu të kërkoj të pys mamin, të pys gjyshen, gjyshrit të mi nga ana e babit tim në fakt, vjen nga një tradit bektashiane, të cilët ndryshojnë shumë në raport me islamin autentik, islamin burimor, dhe nuk është e kisha të përkrahen, po them nga ana atyre, me gjitha tu në kam agjëruar, dhe është interesant se kam agjëruar në një formë,